Mbas 14 vjetëve. Dëgjo. Atë ditë e para, burgu nëpër burgjet të cilat kam qenë unë, kanë qenë hapësira të larta kështu, domethënë kanë qenë ka 4 metra kthinat, edhe dyert e mëdhaja për të burgosur, si qenë si kazerma, ato kanë qenë lloj, lloj kazermave. Ajo kur dola fillimisht, Më dukeshin shtëpitë e vogla. Të drejtën me ta thonë edhe nuk disha edhe me hec, se gjithmonë të mësu me hecën shkurt ashtu, domethënë. Shkurt me kokë ulur i... Po. Mandej ajo çka pash, unë dola 21 muaj pas çlirimit të Kosovës, domethënë pas 12 qershorit 99, që i bie 21 muaj pas dola nga burgu, edhe Ajo çka më pengoi mua, ato gërmadhat që kanë qenë, pjesa dërrmuese ishin ndërtuar, ishin larguar dhe kam qenë fanatik i madh që ato mos të largohen, le të mbesin që që gjeneratat e ardhshme t'i shohin ato se çka kanë bërë këta. Edhe ne shqiptarët po them për 21 muaj kurse sot e kanë ndërtuar dhe Pak vende kemi mu pa dhuna, masakra, djegjet çka i ka bërë Serbia ndaj nesh, sepse sot edhe vajzave të mia kur ju tregoj diçka i duket sikur ëndërr, s'besojnë, përndryshe kur ta shohin, e shohin e ndjejnë më shumë. Shkove 20 vjeçar dhe u ktheve 34. 34, po. Për 35. Po. U ktheva 34, si dola nga burgu. Kohë shumë e gjatë, sa me kry 4 fakulteta. Dëgjo Nem, janë do momente në burg që nuk i ndrroj me ditët e lirisë. Kanë qenë çaste të mira ku kemi kaluar edhe me me shokë mirë, mandej unë unë në burg jam formuar, se unë kam qenë fëmijë. Unë disa shokë të cilët sot janë në vende kyçe në politikë ose janë në pension tash se disa Ka qenë Januz Januzaj, bile ka qenë kryetar menjëherë pas luftës i Istogut. Në Istog, po. Po, unë isha atëherë 21 vjeç kur shkova në Pozharevc, ai ishte 28. 28, edhe kur u pensionu i thash, o Januz, kur të kom njoft ty i ki pas 28, e ka dalë në pension tash. Po, një burrë shumë i mirë, një afë. Po, një kohë, Një kohë shumë shumë e gjatë ka qenë ajo, por fatlumësisht me ata shokë kam kaluar mirë dhe tani në burg kam lexuar shumë. Kam lexuar shumë. E kisha pyetje të radhës. Po. Arrite të lexoje? Po. A lexoje literaturë që arrije ta gjeje aty apo edhe të sillnin kështu nga shtëpia? Edhe nga shtëpia më sillnin, por Biblioteka e burgut Pozharevcit ka qenë shumë e pasur. Në bibliotekën e burgut Pozharevcit kam lexuar të gjithë autorët e huaj të cilët në Kosovë s'kanë qenë të përkthyer në gjuhën shqipe. S'kanë qenë të përkthyer, po. S'kanë qenë, po. Autorë të mëdhenj s'i kemi pas. Të mëdhenj s'kanë qenë. Unë edhe masi kom dalë nga burgu tani filloi kjo shtëpia botuese Koha t'i përkthente disa të cilët unë për shembull i kisha lexuar. I kisha lexuar ka herë. Ka herë i kisha lexuar. Por edhe disa autorë serbë i kam lexuar edhe i lexoja që ti ta di, ta di se çka çka kanë edhe ata. E Ajo e mira ka qenë që me shokët kur lexonim diçka, lexonim gjithçka, filozofi, psikologji, romane ndoshta revolucionare që kanë qenë edhe tani komentonim. Një dua ta them, në burgun e Zajeçarit më kanë sjellë libra të botuara në shtëpinë botuese Naim Frashëri Tiranë. Domethonë në burg të Zajeçarit. I ke gjetë. Nga shtëpia m'i kanë sjellë. A ti nga shtëpia t'i kanë po, sjellë. Që merre me mend m'i pas lexu jashtë kishin shti n'burg. Dhe më patën se aty ka qenë një 8 muaj kam qenë në Zajeçar dhe me gardianët kaloj më mirë, i korruptova pagëz dhe nuk m'i shikonin se çfarë libra ka, çka ka, hiç kurgjo, biles nuk është me rëndësi a është botuar në Prishtinë a në Tiranë. Kalonte libri. Po kalonte libri. A kush të vizitonte më shumë? Nana po se po? Nëna më ka vizituar më shumti, motrat, i kam 5 motra unë. 5 motra, kemi qenë 4 vëllezër, tash jem 2, 2 na kanë. 4 vëllezër e 5 motra. Motra, po. A baba fiks. A nëntë fëmijë. Nëntë fëmijë. Nëntë fëmijë kemi qenë edhe ata më vizitonin motrat, vllau Vëllazërit, domethënë Gëzimi dhe Flamuri, se Naimi pat vdek, ata më kanë vizituar më rrallë, Se nona dhe frigohej t'i merr. Theks. Frigohej t'i merr nëpër Serbi dhe ata menjëherë dolën në vitet e 90-ta e lëshuan vendin sepse filluan t'i kërkojnë në shërbim ushtarak edhe i qiti jashtë nëna, sot jetojnë jashtë, Flamuri ka vdekur, po fëmija tij jetojnë në Norvegji, kurse Gëzimi jeton në Holandë. Në Holandë. Po. Po një ditë që të kam taku kemi udhëtu bashkë për Zvicër, ku shkove? A, isha me nusën në Zvicër dhe shkova te një miku jem. Kam pa që i ke taku edhe njerëz e, e idealit të njëjtë. Ashtu, është Ekrem Jashari, i cili është keq me shëndet. Bacën Ekrem. Bacën Ekrem. Që e duartrokasim pa fund. Atë e kam vizituar me nusën shumë një tre ditë edhe e pam që me shpresë që do të bëj ma mirë, po jo bash. Dhe nona të kishte thonë që ti ke me dalë edhe kam me të martu. Po. A të martoi nona, u martove vetë? Ma ka njell nona. A ta ka njell nona? Ma ka njell. Ku e njohën nusën tënde? Dëgjo, me, familja ime me familjen e Azizit kanë mbajt kontakte. Në vazhdimësi. Në vazhdimësi kanë mbajt kontakte. Sidomos nusja ime tash me Lehatja, ajo duke udhëtuar Prizren, Prishtinë studime, tani shpesh herë ka vizituar nonën time. Edhe tregonte nona. Vjen një herë edhe unë i kisha edhe një 5 vjet burg atëherë. I kisha edhe një 5 vjet burg. Çika jem, a jem, a i ke gjetë naj djalë? A më di, jo nëna Sabile s'e kom gjetë. Ani edhe një 5 vjet mos e gjoj. Edhe një 5 vjet mos e gjoj. Edhe tani, dëgjom, kur dola nga burgu, erdhën familja Azizit me njëherë dhe të gjithë, të drejtën me ta thënë e kam respektuar si motër të shokut. Apo kupton, po tani kontaktet e shpeshta e gjitha ato, lindi edhe dashuria dhe u martuam, filluam të bashkëjetojmë, se s'kemi bërë as dasëm asgjë, sepse thoja se familjarët ende i kisha jashtë, unë, kur s'un i bëjsha bashkë, s'mund bëheshim bashkë, sepse janë në shtete të ndryshme të botës, edhe sot i kemi tre vajza, të cilat janë dy janë më të rritura, edhe kemi edhe një Dritën të voglën, kështu që jetojmë mirë. Si kanë emrat vajzat? Është Etleva, Era dhe Drita. Etleva, Era dhe Drita. Po. Po. E, bashkë me Melihatën, i duartrokasim, i përshëndesim shumë, i përqafojmë prej këtu. Absolutisht që tash qëndrojnë pranë një shtylle, një shtylle, një idealisti që jeta e solli që t'ja bëjë shërbimin më të mirë atdheut. Po në ditët e luftës, ku ishe dhe si kalove? E, në ditët e luftës kam qenë në Pozharevc. Të drejtën me ta thënë, familja ime kushtet ekonomikisht i kishte të mira. Tani u rregulluan sepse vëllezërit motrat jashtë atje, edhe në mënyrë ilegale më dërgonin para. Edhe i korruptoja gardianët. Aq keq ka qenë gjatë, jo vetëm gjatë bombardimeve, po po të flas 98-ta edhe 99-ta, bëhej ndonjë aksion, vritej ndonjë polic, ndonjë spion apo diçka tjetër, atje neve menjëherë ndryshonte disponimi i serbëve atje. Tani, njëherë më sulmuan, jo njëherë, dy herë më kanë sulmuar bashkë më datë 3 shtator. Edhe kjo nuk është rastësi. Ja. Do të thënë, nuk është rastësi. E rikujtojmë. Po, po, që ka qenë e data, kanë dashur ndoshta edhe të më likvidojnë, por më ka shpëtuar mua që kam qenë 20 vjet i dënuar dhe janë friguar të vinë sepse thonë që ky nuk jo rre, po na therr ose diçka tjetër, edhe ajo më ka shpëtuar në jetë, sepse sinqerisht një njeri i cili është i dënuar 20 vjet, më shumë mos ka çka të dënojnë. Edhe me pas bën ndonjë vepër tjetër, në bashkim veprave prap ka qenë 20 vjet, sepse ligji atëherë ka qenë ashtu, s'ke mundur, tash ka ndryshuar, tash bën një vepër tjetër e ndoshta edhe mund të plakësh në burg, s'u del fare, po atëherë me ligjin që ka qenë, me kushtetutën jugosllave, domethënë nuk mund t'i mbash më shumë se 20 vjet, 20 vjet burg. E kam qenë në Pozharevc, kanë qenë situata shumë të këqija, bile kur filluan bombardimet, isha i vetmi i burgosur politik në Pozharevc, edhe vetëm mua nuk u morën me më kthy në Dubravë. Në Dubravë që i kanë kthy. Kanë thonë për një, kanë qenë edhe disa të burgosur tjerë ordiner, që kanë qenë burra të mirë edhe ata, po. I ka shti Hallin n'burg për vrasja, për punë të vete që kanë qenë, shqiptarë të cilët kanë qenë, kemi qenë një 7-8 aty, kemi kaluar shumë mirë, me ta, po ka qenë rrezik i madh. Ka qenë rrezik, ndryshoi edhe regjimi menjëherë, regjimi ndryshoi. Tash nuk e dije, nuk e dija a do të likvidojnë, siç ndodhi për shembull me Dubravën. Po. Por fatmirësisht nuk ndodhi ajo. Shpëtove i gjallë. Shpëtova i gjallë, dola i gjallë edhe. Edhe u ktheve një ditë. Po, ktheva në shtëpi. Në kur u ktheve, ku ingranove, ku e shihje veten apo ku e gjete veten? Dëgjo, unë e kom pasur si synim edhe e kam menduar që si dal nga burgu duhet të kryj fakultetin. Edhe atë vit u regjistrova në fakultet menjëherë, domethënë e përfundova mandej në 2000, në tetor 2001-ës, domethënë u regjistrova, se dola në mars, në tetor u regjistrova, në qershor të 2006-ës diplomova, letërsinë dhe gjuhën. A u bëne student i mirë? Shqipe. Kam qenë i mirë, po kam pas nota nga 6 te 10. S'kam refuzuar gjitha i ke pas. Po, I provove të gjitha në... Po, po letërsi dhe gjuhë, ha? Letërsi dhe gjuhë shqipe. Po. E thithje, sigurisht, me po. shumë dashuri të madhe, po, diçka që... Po, ka qenë. Edhe ishe parapregatit në... Ishe parapregatitur, Nuk kam qenë i keq edhe për juridik, po nuk e di ashtu, s'më binte në mend atëherë kur ja fillova, po mirë. Po të drejtën me ta thënë, menjëherë mbas daljes time nga burgu, përpos njëkohësisht fakultetit, mandej u aktivizova edhe në shoqatën e të burgosurve politik, u zgjodha sekretar, edhe një vjet e gjysmë kemi pas aktivitete të shumta, E kemi sensibilizuar opinionin, i kemi reaktivizuar degët e shoqatës nëpër qytete, kemi bërë protesta, debate televizive me plot edhe ndërkombëtarë, duke i bërë trysni që të lirohen pengjet, përkatësisht të kthehen në Kosovë, se patën mbetur rreth 2000, 2018, domethënë kur kam dalur nga burgu edhe 2000 shqiptarë kanë qenë nëpër burgjet e Serbisë. Edhe njeriu nuk ndjehet mirë që po lirohesh ti sepse Po mbesin ata atje brenda dhe nuk ju dihet fati tani tyre se çka po bëhet. Domethënë nja dy vjet më kanë shkuar kështu, po katër vjet kam qenë në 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 shoqatë të burgosurve politik. Mandej kohë pas kohe vinin fëmija, njëra vajzë, tjetra vajzë, me jetën duke marrë ashtu. Në jetën politike u ingranove apo s'u ingranove fare? U ingranova, por Kam qenë, kam qenë me kryeministrin e sotëm, kam qenë me një qeli me te dhe... A ke qenë bashkë me Albinin? Me një qeli kemi në një qenë, një 6 muaj, me një qeli kemi qenë. Njeriu të fundit të cilit i kam thënë ditën e mirë ka qenë Albini. Sa i mbeti atje akoma? Po mbeti atje. Ai lirua në dhjetor të 2001-ës, unë në mars. Edhe kur doli nga burgu, me aktiviteten, ka qenë një, një organizatë Kosova Action Network, rrjeti i aksionit për Kosovën, të cilën e kanë themeluar tri gra të huaja, të cilat kanë bërë protesta nëpër vende të ndryshme të Evropës për pengjet shqiptare nëpër burgjet e Serbisë. Mandej ja kemi filluar ta bëjmë aktivitetin na. Domethënë Albini, Liburni, Hyseni, Xhelali, e plot, e plot të tjerë të ri. Paske qenë Vetëvendosje. Vetëvendosje themelu. Tani e themelum Vetëvendosjen në 2005-ën, në 2010-ën morëm pjesë për herë të parë në zgjedhje, nuk u zgjodha deputet, dhash dorëheqje dhe sot, nga ajo ditë deri sot jam pa parti politike. Pa parti politike. E, na ke tregu diçka të bukur që e se flitet shumë edhe e kemi me shumë kurreshtje. Edhe gjatë atyne 6 mujve me Albinin, si e njohe Albinin? Albinin e kom njohur me procesin gjyqësor të tij. Domethënë, dhe kur kanë qenë ky si anëtar i kryesisë së Unionit Studentëve atëherë, mjetet e informimit i lexoja. Kishe dëgju për te veç? Po, kisha dëgjuar edhe atëherë kur është 97-ën kisha dëgjuar për te. 97-ën. Unë kisha lexuar, kisha dëgjuar për te. Edhe kur dëgjova që e kanë sjellë tash në burgun e Pozharevcit, një gardian i cili ka qenë dhëndër nga Pozharevci ai, po dhëndri i Lipjanit, që ka pas nusën këtu me një serbe të Lipjanit. Tani ma edhe. E kom pas mush një pako me libra, Albinin. Domethonë kanë qenë një 20 libra, 25 libra, edhe e ka çu prej një pavionit të izolimit ku kam qenë unë, ja ka çu Albinit në pavionin e gjashtë. Bile e ka pas përmend para një 10 diçka vjete, thotë gëzimi jem ma i madh në burg ka qenë kur i kom marrën një pako me libra prej Rizës që e kom marrën, që e ka qenë, po, se vërtet në burg nuk ke libra, a di çka është libra, sikur sot rinia që i kanë këto farë telefonat e mençur, iPad-at, po, po, kështu me ato kanë qenë ato, librat kanë qenë për ne ajo gjëra, gjëja më interesante. Po. Më pastaj edhe të rritet pasioni me lexu. Po, e lexon një se si ushqimi. Oreksi ngrit rritet duke ngrënë, edhe edhe leximi, duke lexuar rritet po. oreksi me lexu. Po në Pozharevc a jep edhe në Pozharevc e jep këtë intervistën e famshme, a? Dëgjom, ajo nuk ka qenë intervistë, ajo ka qenë një rasti Po e quj intervistë, po, ke qenë aty? Kam qenë, po kam qenë, unë s'e kam parë sepse kam qenë në izolim, ai ka A ke qenë në izolim? Në izolim, se s'kam qenë në atë pavionin aty. Me me Albini kemi qenë me një me një burg kemi qenë një një vjet, po s'jemi parë. Po për mu pa jam pa 6 muajt e fundit që kena qenë me një qeli. A me një qeli pastaj? Me qeli ka qenë, ajo një dhomë pak më e madhe, ka qenë 5 me 5, aty kemi qenë së bashku. Shumë veta. Shumë veta. Çfarë bisedonit më shumë? Albini është është shumë universal, është edhe atëherë, edhe atëherë ka qenë shumë i informuar, shumë, por është është njeri i çastit din din në moment me të dhënë përgjigje të shpejta të sakta, por din edhe të rregullojë atmosferë. Apo di, e rregullon atmosferën, është mirë. Bisedonin për gjithçka. Bisedonin për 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 kohën sa ka qenë ai në organizimet e, e studentëve të domethënë Unioni i studentëve, Unioni studentëve që ka qenë. Tani pakënaqësitë e tij, pakënaqësitë e tij me liderët të cilët kanë qenë atë kohë, e gjitha synimet e tija. Dëgjo, tashti aty kemi qenë, kemi qenë thuja se 24 orë bashkë për shumë çka kemi fol. Po. Kemi folur ndoshta edhe për letërsie, për poezie, për gjithë. Unë kam shkruar nga pak sa isha atje në burg, edhe për gjithçka, për romane të ndryshme, për të gjitha. Për filozofi, për politikë, po, për... Po, po. Uh, mas krejt kësaj Golgote, një djalë i ri, 14 vjet burg të pandërprerë, Me shiqu realisht të rrallë kanë qenë ata, baca Deme, disa se, domethonë kanë mbajt njerëzit tanë në burg shumë, po. Uh, ose ka qenë edhe Mulla Ramë Govori që e ka majt në vazhdimësi e kështu, po të rrallë në vazhdimësi, plus një djalë shumë i ri. Mas krejt kësaj Golgote, uh, a je i lumtur për ditët e sotme? Po. Dëgjo, jam i lumtur, uh, Ma s'pari me familjen time, se vërtet kam një familje të mirë, një rreth të mirë. Nuk jam i lumtur me me situatën politike dhe Kosova qysh është sot kështu. Sepse me gjithë ata shokë të burgut të cilët edhe ata kanë qenë kanë 20 vjeç, 23 vjeç, 24 vjeç, kanë qenë studenta të vitit tretë, vitit katër, kur kanë rënë nëpër burgje. Kryesisht shkëlqyeshëm. Ose prindër, shkëlqyeshëm kanë qenë të gjithë, po. Edhe të gjitha ato idealet e tyre kanë qenë për diçka tjetër, e jo veç për kështu. E njeriu zhgënjehet, por të drejtën me ta thënë bre Naim, disa disa njerëz unë as nuk i shikoj, se nuk janë faktorë dhe tani s'po du me m'u bo këtu i thatë, si thotë populli, e, po dhe, e ma mirë është disa gjëra mos m'i dëgju fare. Që sot duke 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 ardhë para se të vi këtu, emrin s'po ja përmeni, thot kombi kosovar, po e që ti. Ku bre, ai serbi, serbi ka dashur ashtu, bile na thoshte, ju jeni shqiptari, ata janë Albanci. E ky Pa, pa e shti askush me thonë jam kosovar. Nuk e ka në dorë, nuk rregullohet. Po pe di që s'e ka E kemi në gjen, e kemi po. fuqinë. Fuqia e dashurisë për lirinë ka me mbizotru edhe mbi ma të keqen të mundshme. Sepse sa kemi vujt, sa gjak është derdh në këtë vend, sa gjenerate, gjenerate kanë dhonë jetën që ta mbrrijmë këtë ditë. Sigurisht nuk jemi të kënaqur mjaftueshëm, po... Du me të ndërlidh me, me, me një sa gjeneratat. Nënat tona duke vizituar burgjet serbe, përkatësisht neve nëpër burgjet serbe, kanë thonë, i kanë em, here hemër e burg flaka dalt, edhe në 2000-ën ju dolën krejt burgjeve të mëdha flaka. Ju doli flaka. U kallën vet, vet i kallën. Po. Vet i kallën ata. Vet i kallën ata, po. Ishte kënaqësi që të kishim musafir. Shumë faleminderit. Na ke thënë gjana të bukura. Edhe unë jam ndje bash mirë, një bashkëbisedim ka qenë shumë i mirë. Një temë e ndjeshme, unë e kam dashtë rrëfimin sonte. Faleminderit shumë, kam ardhur nga ti sepse njihme më moti dhe e di kush je, çfarë familje ke, edhe kam ardhur. Faleminderit. Riza Xhakli, nuk do ta përfundojmë pa e përshëndet edhe një njeri që s'jeton më, që ishte rrënja juaj që ka bërë shumë për shqiptarët e për shqiptarinë, e që ju kam taku bashkë. Dhe shyqyr që një ditë E keni shiju bashkë lirinë, ai dikur i ndjekur, por që ka bërë shumë në Amerikë e gjithandej, Rexhë Xhaklin, bashkë me zonjën e tij, doktoreshën Shpresën, që edhe në momentet e fundit të jetës ka bërë diçka e të bukur për Kosovën, e përmes teje du t'i falenderoj t'i duartrokas ata, edhe ty të falenderoj që je bo lidhja e fortë për me sjellë në Kosovë në ditët e nevojshme për Kosovën. Kurse ty, Zotëri Riza Xhakli, të falenderoj nga zemra që ishe musafir dhe na ke dhënë një rrëfim nga më të bukurit. Në këtë rrëfim njerëzit do të lexojnë se si duhet me u sjell ndaj atdheut, nuk je zhgënjy asnjë moment me thonë, çka më gjet mu, pse jam shqiptar, çka më gjet mu, pse jam një djalë kosovar, një djalë i, i Kosovës, po. që pretendoj lirinë, po Mendimin e ke pas aty, momenti të ka gjetë aty dhe e ke vazhdu furishëm e fuqishëm e me plot idealizëm shqiptar. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe juve.